e pëlqen vetëm për marrëdhënie intime. Mikela acarohet me Mevlanin. Ka qenë takimi midis Efit dhe Mevlanit, por në një moment që mezi kuptohej u përmend Mikela. Gjatë takimi me Efit përmendi takimin me Mikelen duke thënë se nuk do ta ketë pranë vetes një vajzë që është vetëm për marrëdhënie. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mikela e revoltuar kërkoi shpjegim ndërsa Mevlani dhe Efi këmbgulën se deklarata nuk ishte e tillë, por u kishte kuptuar për shkak të prerjes së disa momenteve nga biseda. Thank you.